Pas paraqitjes së tyre të përbashkët që surprizoi publikun në emisionin e tij, Nora Istrefi dhe Robert Berisha kanë konfirmuar zyrtarisht rikthimin e tyre në bashkëpunim profesional. Ish-çifti i njohur i skenës muzikore shqiptare ka treguar se pavarësisht historisë personale, raportet mes tyre tashmë janë të maturuara dhe të bazuara në respekt të ndërsjellë. Atmosfera në studio gjatë emisionit u karakterizuar nga energji pozitive, batuta sportive dhe një performancë live e shoqëruar nga Robi Band, e cila u prit mjaft mirë nga publiku. Interpretimi i tyre i përbashkët u komentua gjerësisht në rrjetet sociale, ku shumë ndjekës e panë si një moment nostalgjik, por edhe si një shenjë të një bashkëpunimi të mundshëm në të ardhmen. Me sa duket, ky moment ka shërbyer si pikënisje për një etapë të re në marrëdhënien e tyre profesionale. Së fundmi, në rrjetet sociale ka nisur të qarkullojë posteri zyrtar që konfirmon se Nora Istrefi dhe Robert Berisha do të performojnë bashkë më 2 janar në kuadër të festave të fundvitit. Ky lajm ka ngjallur interes të madh tek publiku, i cili pret me kureshtje rikthimin e tyre në skenë si koleg. Ky bashkëpunim shënon një kapitull të ri për dy artistët, të cilët duket se kanë lënë pas çdo barrierë personale për t'u fokusuar tek muzika dhe argëtimi i publikut. Përtej së shkuarës së tyre si çift, Nora dhe Roberti po tregojnë se profesionalizmi dhe pasioni për skenën mund të bashkojnë edhe rrugë që dikur janë ndarë. Ju lutem, klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.